vin njerëz në thojtë se në gjitha zonat, edhe nga Tirana kanë qenë, pe korë që tira zonë gërmojnë. Gërmojnë për nëjë material, për nëjë flori, për nëjë argent, për këto gërmojnë. Ata që shkojnë atje janë pjesë një rrjeti që gjenë objekte arkeologike, duke përdorë edhe gërmime, por edhe aparate detektore elektrik, cilët janë ndaluar me ligj. Dhe pastaj kemi trafik i cili është shkon, përgjithsisht shkon jashtë shtetit.